viti ri. E me këtë gëzim, e me këtë atmosfer, vjen Mahmut Ferati. Gëzuar, gëzuar, i përshëndes të gjithë. Urime këtë fest të madhe. Nga zemra, i përshëndes Naime për këtë atmosfer që keni kriju, por nga zemra i përshëndes gjithë shqiptarët, kudo që janë, uroj me zemër e shpirt vitin e ri, të kenë lumturi, dashuri dhe gjithat mirat në familjet e juaj. Zuar prej gjithë zemrave tona dhe prej qësaj zemre, Mahmut Ferati! Dëshnia, ilash për çdo plak Ka beku zotim, ty me t'pas na fak Po muhabetim, me ty veç po shtohet Fjala e irë, me ty jam bëllësohet Na fak, muj na fak, zemra zdi në plak Se ku shep dëshni spektaklin e madh, në spektaklin që e keni prit pa fund. Ka muaj të tërë që të gjithë pyesin gjithandej kur do t'ja filloj, si do bëhet dhe ja sonte ku jemi bashk. Jemi bashk në shtëpinë më të madhe të Shqiptarisë, në shtëpinë më të vëzhguar. Siç më thon, rrugët janë zbrazur, qytetet janë bosh, fshatrat janë heshtur. Të gjithë para televizorit presin Big Nana VIP. Sigurisht, sigurisht, sigurisht jeni të gjithë përshtarë, se kush do t'jen ato, kush jen ato? Ato në realitet janë nanat e VIP-ave, big nanat e VIP-ve, të cilat sigurisht kanë bërë shumë. Ato i kanë bërë VIP-at, i kanë lindë ata, i kanë rritë, andaj pa humbur kohë, po e cysim kureshtin tuaj, gjithësisht po e mbysim kureshtin tuaj, sepse do t'vi në marrëdhim personazhja e parë. Thoni ju kush është ajo? Ajo do t'a thotë vetë. Në ndorë trokitje tuaja, personazhja e parë në Big Nana VIP.
Brava! Brava! Mi se erre? Unë jam magri bestruja. Magi në tërre. Magi! Jam nona e VIP-s Rajm Strujës, 121. Arsia pse e mord? Ashtë? Fara se me të tregu arsion. Ashtë? Biografia ime. Gjithmonë një mkon pjesë marsën demonstrata. E para e mkon. E rrashin Albin Kurtin, o më rrashin mu. E zhagicin e shkaraveqin. Fëshk, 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 fëshk. Qysh, policia e Kosovës, a? Jo, policia Serbis. Edhe më kanë mytë më re. Ja u bësha, oh, mytë në më krejt. Se njesër jem e parat që të u bërtit. Jo, së lënë në beq. Na, to, na, to, na, to, na, to. Cile është hobi juaj? Hobi em, nuk kam hobi. Aski hobi? Po, pa, kene i vest diqka? Arsyja pse kom ardh. Arsyjen, po? Se këtu në Big VIP, nonat e VIP-ve, mendoj se mblidhët ajka e trurit shqiptar. Mendoj se mblidhët truri akademik. Edhe kum dasht me ardh, mi ju tregu që magi, lun, Qoke me juve. Hej, qoke. Si desa Loren. A i thuni qoke? Po? Historia qoke fillon në familjen tënë. Aty, ha? Po se nona e Bruce Lee të partë e vetë kanë shku në Turki mëti. Pome në ka kryte na. Që? Kur vike si sot më kujtojt, Bruslia i vogë nga për obar. Prrrr, prrrr. E therke, a Brusli, ta okë në na p***. E aj, ku fa dek, li. Mi pa t'lonë qokët kujtem. A për i mërën ti? Po për i mërën kujtem, ka që ka i me veti. Dhe që në jam edhe një arsye ma shumë. Që jëmë VIP dhe ma shumë jëmë kampionë më pitë pidak. Edhe një arsye më shumë, hajde? Se unë e këmë pasë më klasë më banke, këmë pasë Ramez Ladrovci. Kryetari në komunës Drenasit, gjithë më ka respektu si motër, gjithë. Kur bre një fjallë keqës e këmë pasë me ta. Imaginani, u bu kryetari komunës Drenasit edhe shumë është më destë. Hala, lumë pitë pidak. Ardi Gjëbria, një falj, na em, halo, halo, ja qëllon pëllifun, që... A po, a? Mirë, Magi, mirë, falim derit. Shko në dhomën në ndenjes, se do të vinë banor të tjerë. Falim derit. Jo, këthau, në dhomën në ndenjes, në dhomën në ndenjes. A, këtu më ropa? A po, po, në dhomën në ndenjes, shko, kime najtë 100 dit. Sa? 100 dit. Me bukët juva me temën? Jo, fillimisht me tonën, pas ta e shohi me Ameriton. Po të është ka me mitë shtatë zonë. Bani duar trukite, të do të vini banore tjetër. Sigurishtini të gjithë kurështar, do të dridhë këtë venë. Banore e radhës. Mirëmrama. Mirëmrama Arbana. Kush jeti? Ti, na im, Mirëmrama. Hajde, inshalla, po e qëllon, mirë. Po, kush jeti? Unë jam, pashkje Karica. Për ndryshe, Karica na thujnë. Ha? Si që ashtu e kemi, po. Për ndryshe, jam e nëna e yllit me famë botërore, gjonit. Arbana, din, ti, na im, sa për informacion shqiptar, për me ditë, se gjonin ma shumë e dojnë të hujt, se tonë, aj është djalli jem që e kënë kangen, bom, bebe, bom, bebe, bom, bebe, bom, nuk po dua gjon, bebe, unë po dua bom. Para ta je VIP, a? Po, normal, nese dhe vetë jam pak VIP. A po, a? Arsyja, se unë e këmë ardhë këtu, është se këmë ardhë një asë dritë të tyrën djalli temë,
Oh. Mu krenuaj me nënën e vet, sikur nëna që krenohet me ta. A, bukur shumë, po qa kina dorë aty? A, më zvet, për dalim prej tjere, që nuk qyrin koncerte, shkova me një koncert, edhe njona këtu knua aty, kur për ngoj, po knon, apo don me ta thy, apo don me ma thy, apo don me ta thy, apo don me ma thy, unala, ta shiu më sa ta thej ty, ma mirë me ma thy mu, ungula, ha? Ma thyn, kan, dorën gjerë, aaa, oh. Kec, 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 shumë, shumë, po, pse jeti VIP-s, na mu shemenen, hala, ta shtërgaj, une qështë se i vogël se jëmë konë, gjithmonë të një jetën, jëmë konë shërbim të popullit tem, të popullit shqiptarë, se s'po muj me bo prej dore Shqiponjen, po shijet në shta, jëmë konë shërbim, her nalt, her posht, her për funi, her për mi, her onash, her keton, her kështu, gjithë këmë qenë shërbim. E në i herë për ma, si. Po, sa herë që shka pas nevoj? Nevoj. Por, mirë shumë. Por, po ju premtoj, dhe po ju garantoj, po? Se do të fitoj. Mirë shumë. Në bukur shumë, po, që ata mërmenja, dhe një qimë ditë shumë janë, a? Sa vjetë i kiti, Luke? Sa vjetë? Po. 100 komi për 200. Hajde! Faleminderit shumë, shkon në dhomën e ndenjës, po presin edhe banorët e tjerë. Me Eduard Trokitje publikove ka pranuar edhe banorën tjetër. Banorën tjetër që do të vinë vazhdim, do të shkun dhe do të atun, dhe le të atregoj me. Përshëndetja, Mirrama. Unë jam nana e artistës të madhe, Lora. Oh. Dhe mua më thrasin Hamdije. Hamdi? Me, Hamdia, ju lutën të gjithve, para prakisht e shtoni zonja Hamdia, se këtë po mendojnë masin që jonë burë, Hamdi. Mirë, shumë zonja Hamdije, Hamdi ije. Hamdia, zonja Hamdia. Edhe arsuja pse kom ardhë, është mas pari vetë besimi në vetë vete. Që? Pastaj, më ka shty edhe familja, më ndej edhe dy dhëndur të mi, Naimi dhe Arbeni, të cilët e thrasin njëni tjetërën, tjetërin vlazën. Ha, a jënë bazenet, a mos jënë rasit. Po, bazenet, që ata e thrasin njëni tjetërën. Se je VIP ti? Unë jam VIP, se një ditë që shumë kontu i la, amë të në kuzhinë, veç kure kom një, dije, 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 ti e ham dije, e ti ku më shu pjata, ta shpretë se me mu e pas, kanë se të pra VIP. Shka në vëmë nëndenjes me shumë të artrokitje, e presim banorën e radhës. Ajo që do të vinë vazhdim e dridhe, tunë dhe shkunë, le të thot vetë. A do një më ma thy, a do një mja o thy, se unë veç kom hy. Mirrama. Mirrama, kush jeti? Unë jam Sheribane, Mërina, Sheri. Sheri? Po. E një shëri, më ka me të pesë e më kone vogël, ko më ngërë shumë qërshia. Që? Edhe më kone bukër e amëllë, që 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 tash, ishë nështë edhe ma e mirë. E nona e me dike frangësht, edhe tha, ma mirë për talo e më shëri. Shëri, mon shëri, mon shëri, jo s'ta ka ni, jo s'ta ka ni, ti hine me të thyme, kush ta ka thy, kush ta ka thy. E, dite me në të thysit, për që ata kom hi. A, por no? Jam, nona e kujt? Nona e yllit edhe vipit më të fort që e ka Kosova. Ha? Fjolla Marinës. Oh! Po, ajo është të dashkën, është të bukur. Kur nuk hanë për restorane? Në shpit vetë hanë, gatun, o qëfar pite qëtë gishtat mi hangër. Qa që është e mirë, qa që është e urtë, ama shumë është e urtë. Ha? Se kejtun e këmë su, vetë e këmë su, vetë e këmë rritë, vetë e këmë shkullu, vëqë nënës vetë, ja këmë lënë me e marë. Me rekuizita kështu, pe kje bashkë, si me konë nëna e fjollës, vëqë diqka ka gjokë, si që fshek, ha? Ja këmë lënë asaj mëre. Pa
Faleminderit, s'ka në dhomën e ndenjes. E presim banorën e radhës, kur eshte ajo si kur kam rrit maksimumin. E presim Eduard Trokitje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kush je ti? Unë jam nëna i Qingjit të vogël. E Qingjit? Besoj, po, besoj që vetën e kush e Qingjit vogël. A i Qingjit vogël të këtën ke Qingjit vogël rrën me ndu shumë. Be, be, be. A ma pritë pritë lajmë në falë. A ju rritë a shu bujë ma, po pëmë be, be, muz, diqka është ka bëhet. Beza, beza e ka bunë një kopit të madhe me plët, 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 dhe. Kopin, ha? Po, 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 plët, dhe. Edhe thash për këtë arsye të marë pjesë edhe. Unë e mi që jam nana VIP, Qingjit. Fillun disat me një herë. A të falim derit, shko në dhomën në ndenjes, bashkohu me banorët e tjerë. Banorja e rallës, dhe e fundit që do të vijë në big nanat e VIP-ve, në shtëpin më të madhe, më të ndjekur. Në Nduar Trokitje, do të fëtë vetë. Urdën ha! Mirëmbrëma! Përshëndetje! Mirëmbrëma! Une jam Jaroni prej Mirene, nuk ka nevoj mu prezentu hecë se vis ju thu Jaroni o më gjuhin krejt dinjoja. A baba i cilit VIP jeti? Unë jam baba i shumë VIP-ve këtu në Kosovë, edhe besa-bes edhe jashtë zveni. Po, a? Hobi jem është shkat ma shesyni ma punodora. Që? Arsyja pëse komorë këtë ven është sepse. Ha? Gjithë këto pula paniknus këtu nuk bëhët. A? Tu në herë kanë të plek. Pulat që nuk e kanë niknus gjithë mori kanë bëhë vëhët ma të vogla. Yeah. Edhe ti? Une jam Marakli Nonav. Që, Marakli Nonav. A ke kriju klubin, a kini klub? Tu është bashkë klubi i Nonav. Atëherë, mirë se erdhe. Shko në dhomën e ndenjes, bashkohu me banorët e tjerë. Faleminderit. Në Nduar Trokitje të publiku, sigurisht. Banor, yje, nysa, nona! Ashtë të një banor tjetër, farë dhe fasije, vete keni kërkue. E presim me shumë Nduar Trokitje! Me ti mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Alain. Mirë se erdhe në big nonat e VIP-ve. Faleminderit, mirë se u gjeta. Edhe ti je përveç VIP-e dhe baba i një VIP-e. Po. A? Po, po. Që po ti bën kont? Po, i latit, a? Edhe rrin me i latit, a? Eduard Trokasi i latit. Me di mirë se erdhe të kanë krizë me padurim, jënë gju banor ta eshe. Edhe unë jam i lumë tërnë që jam mesin e tyne. Edhe unë në kamartë ja plëtsoj dëshirë një uve që i keni kërku kanga në rrushë e reqës, do ja kënojmë së bashku. Dhe rrëve që këllëni sa më bukurë. Faleminderit shumë, gëzuar vitin e ri me di. Gëzuar gjithë. Atëhere, në Nduar Trokitje të publikut, me Mehdi Berisha, rrushë e reqëja, me banorët.
Atmosferë fantastike. Zuar, zuar, urime. Oh, oh, këtu e ka vitiri. Po kush bjerë vazhdim? Gresa Beluni. Oh, oh. Hajde, Gres, mirë se erdhe. Wow, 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 sa bukur. Oh, urime, këzuar. Faleminderit, faleminderit. Am ja uru krejtë. Urime, këzuar. Ka distanca. Urime, urime, gjithë. Kanga, përveç urimi tonë, kanga në presin, Gresa. Sot do ta këndoj një këngë që lidhet me festa, po për një dashuri të humbur që thotë s'du as me festu. Edhe pse unë du me festu, po kënga po ashtu. Festo për i nati, Gresa Beluni, s'kena u ti. Veci-n tavă.